Transporti gjelbër në Tiranë është projekti që u prezantua nga kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj, bashkë me ambasadorin gjerman si dhe ambasadorin e Bashkimit Europian. Sipas Veliajt, ky projekt është një risi që synon zhvillimin, projektimin dhe funksionimin e sistemit të parë të transportit të shpejtë me autobusë elektrikë. 125 stacione do të rimodelohen jo vetëm me brendin e ri të vjetër Urbani, por edhe me tabelat elektronike, me parashikueshmërinë e çdo autobusi që vjen në stacion, me një tracker, pra me një chip që do të ketë çdo autobus që ne të dimë eksaktësisht sa kilometra janë bërë për efekt informimit qytetarit, edhe për të efekt të subvencionit që ne duam të japim eventualisht për të mbështetur transportin publik. Sipas këtij projekti, i cili do të transformojë tre linja kryesore shumë herë më të shpejta, pra nga 9 dhe 9.5 kilometra në orë do të shkojmë në 20 kilometra në orë. Bashkimi Europian do të ofrojë 32 milion lek grante për këtë projekt, ndërsa gjatë fjalës së tij, ambasadori i Bashkimit Europian theksoi rëndësinë e projektit për Tiranën. Ky projekt është një hap shumë i rëndësishëm për ecurinë dhe lëvizjen e gjelbër në Tiranë. Për këtë projekt, Bashkimi Europian po ofron një kontribut financiar me 32 milion euro në grante. Jo hua, po në grante. Pra, ky është një kontribut i drejtë për drejtë që ne po japim Bashkisë së Tiranës në përpjekjet e saj për ta bërë kryeqytetin më të gjelbër. Është vërtet një përpjekje e ekipit Europë së bashku me kolegët tan gjerman për të mbështetur Shqipërinë dhe qytetarët shqiptar për të ecur përpara në zhvillimin e tyre të qëndrueshëm. Ndërkohë për këtë projekt, ambasadori i Gjermanisë theksoi se vendi i tij do të ketë kontributin më të madh, duke dhënë hua më shumë se 50 milion euro. Të gjitha këto ndryshime, ne jemi shumë mirë njohës për mbështetjen e të gjithë dhe ju për këtë, dhe i gjithë ky ndryshim nuk vjen pa një pagesë dhe kërkon ekspertizë. Për të qenë më të sakt, kjo do të jetë pikërisht një projekt prej 112 milion eurosh dhe ne si Republikë Federale do të jemi kontributori më i madh me një hua prej më shumë se 50 milion euro nga kuadri i investimeve për Ballkanin Perëndimor dhe gjithashtu do të lançojmë një projekt të zhvillimit të teknologjisë në vitet e ardhshme dhe kjo përfshin gjithashtu edhe hartat e autobusëve dhe aksesin me të dhëna reale në kohë reale për transportin publik.